kthyem në studio, e Dani u shkoa për rubrikën Pet Love. Tash, si gjithmonë, këtu në studio e kemi ose një shenë ose një macë, ose vazhësisht e sot e kemi Luvin, që ju tregu me dhe fillim të emisionit. Luvin a ka sjell Albesa me Metaliu. Tash më vetë se kemi Luvin edhe Albesën edhe pju themi mirë më gjese të dëve, mirë më gjese. Mirë më gjese, mirë më gjese, mirë se jedhe. Albesa, alirisht shërbehu me kafer, ndërkohë edhe Luvi është ratu këto në mes të tavolinës. Fillimisht si, Albesa? Mirë. Ju që shpe kalanit? Mirë, falim ndërët. Atë Luvin vetë se e keme, që sa ku e ki Luvin? Luvin e kam që 2 muaj ditë. Do më thonë është 6 muaj, po do më thonë në kujdesën ti më është vetëm 2 muaj ditë. Oke, që fa racë është se po e shojmë që... është racë Bengal, është racët e veçanta, do më thonë që binë sy, kanë bukurin e vetë, lëkurën, gjitha t'i ka... Këta po mundemi me vejtë masmine. Ndë racët që duket si tigër, racët që duket si leopard, po. Qështë e rrë ideja ndështëta për këtë racë, ke pasë qefë edhe ma hirët me pasë në cilatë? Zakonisht unë i du kafshtë, në përgjësi, pa ma parasysh ku këm pa njerës që kam pasë kafshtë, që qenë maca, gjithë mund këm shku i këm prekë, këm dashtë. Kafshtë më duke të është maca qenë, jënë përgjësi, jënë dashuri për mendimin temë, edhe unë gjithë mund i këm dashtë. Okej, edhe vendose me marë Luvin, a? Pa tjetër Luvin. Qështë ka qenë takimit t'i parë me Luvin? Me thonë drejtën e kam pa një internet, baba në Luvit. Apo? Edhe ka qenë, baba Luvit ka qenë një matë shumë e bukur, edhe kam pa baba në Luvit edhe kam pa këtë si foshnje, edhe normalë këpasta e kam kontaktu me pronarën e... edhe kam të kontaktu ma kanë në kej. Ke muanë jashtë? Jashtë vendit, po. Ok, në cilin vend? Dë më thënë në Gjermani. Ok, ke pasë shtirë këto procedurat? I ka krejt me pasaport, me dokumenta, me qaftikata që është rratë shumë e pasë, krejt i ka, dë më thënë. Gjeta. Me pedigrejt, amana? Me krejt, me mikroqep, me tonat i ka. Ok, gjeta. Kështu Luvi është i pajisë, në fillimisht ku në mole në shtëpe, a ishtë diku shkondë në familje, ose a e patëm shtirë më shëshru me Luvi? Në familjen time nuk e kanë ditë që kam blematë, unë e kësha blematën. Edhe masani kërja qova në shpe, ua, këtë të ishen, se edhe shpjes i dojnë kafshtë, në përgjësi i dojnë. Nuk e ke pas problem? Jo, nuk e kam pas problem. Oke, qësh është rutina dita e Luvit? Po besa i del edhe me shëtit? Po, Luvit ka dhe oborin, ka shpi, ka dë shpia. Edhe ka hapsirë, do me thonë, se këtu e dojnë edhe natyrën, ujen, është energjik, është matë shumë pozitive, i dojnë fëmit, lume fëmi, përgjësi, është i bukur. Është i bukur të i përbërshojme dhe pamë që i ke marrë dhe lodrat me vete dhe këshet me lujt. Ka të shet Luve. Është energjik gjithmonë kështu me mëngjes? Në faktën, mëngjes është shumë energjik dhe është lujtar shumë. Zakonisht natën flene, kur qohët, vjen të kreveti më prejkë ma që dorën kështu të këtyra. Me gjumë dhe i gjumët. Se unë jam faktë si gjumashe, e kjo më gjënë. Okej, je njëftu fillimisht dështa për karakteristikat që i ka në këto roca, ose ke pas kontakte edhe me veterinarët ndryshëm që kanë të regun dështa ma shumë për kujdesin? Po, normal edhe pak edhe internet ledzaj për kujdesin e macat, që është duhet më kujdes, po jam të mësu edhe kjo ka qenë arsia që gjithë kosë jam të e qute veterinari, zdo javë. Apo, cilat jënë këshila që i marrë veterinari? Po, jo po shkoj pja që i thajtë mi prej, jo me lëkurën me këshyrë, jo është mirë, është najsen, kështu, gjithmonë adin të kujdes për Luve. E po amë që era shumë e njërë përja. E po amë që një kujdes shumë madhë. Edhe lëkurën shtë kima të për të butë. Po vreje që e mirë mbanë shumë mirë. E kështë shtirë në kujdes me pastru? Zdo madhë, do më thonë, dutë me pas atë kujdesja. Normal që është problem pak, se edhe tash e ka atë fazën, se unë i kam që 2 muaj, edhe dutë mja mësëfu ato qasë ka qevë, qatë dënë. Te këtë e vejta, paka shumë. Qëfar ushqime e halluve? Po, me të shumë kujtojt, e di që... është shtu me kokra, po me ndoja i gjamëshëm? Me kokra, po emre i logës, do me thoni kokrave nuk më kujtojt. Oke, jo, së është në rëndë si emre, me kokra... Po, me kokra, veç ushqim dë vetën, do me thoni, që e ka.
Nuk ja përzi ushqimin. Ok, kështu të ndëgjën, kur i thuj jo ose... Ja ka nisë më më ndëgju se unë jam pak se luve. Po, ja ka nisë më më ndëgju pak, po është pak livesh shumë shumë. Ka qaf është... Ka qaf shumë... është kurias, po shihet. Dënko, Albesa është luve kofsha vetë me qeke pas? Da mojnë pas nuk të lene e hatë. Êshtë kofsha vetë me që e ke pas shpe, apo ke pas edhe maherët? Jo, unë kom pas edhe maherët një qenë, po nuk e kama. Po matëa nuk kom pas. Kësa herë kom marë matë. Ok, pëse vendohë se me ndru, se zakonisht më duket Aldenus të ka që vendohen ata që i dojnë qenë dhe ata që i dojnë matët. Unë në përgjësi nuk i dalaj kafsht, përgjësi i dukë gjithat kafsht në përgjësi. Nuk kam na i farë dalimi a është maca, është qena, qëfar do që t'ja gjarë për apë, në i sen qëfar do, unë i përgjësi i dukë kafsht. Okej. Dhe me thonë, vendose spontan me manë maca? Po. Okej. Gjellin, cilat kanë qenë të lujt? Cilat kanë qenë komendet të shoshnisës e njerëzve kur të kam po me luve në përru? Unë kam shumë fan të në Instagram, TikTok, edhe... Po për dushe për krejnë ata me dit Asedra e ki në Instagram, apo? Nikni Asedra, në shka është të njojnë shumica. Edhe fan të ati me që i kam Instagram, të shakë më hape edhe Instagramin edhe luvet. Edhe normal që... Ta është edhe Luvi u boj famë shumë. Ok, je duke postu atë? Po, gjithë kohës Luvi në postoj. Që shkoj Instagrami Luvi? Luvi Bengal Cat. Ah, ok. Luvi Bengal Cat. Për krejt ata që dojnë me e pasa ma shumë fëtët e Luvi. Ah, po, e paske, veç paske... Veç që akon fillo, do me tha. Fillu me shpënda... Edhe komente dhe njerëzve ma shumë të që jam për Luve në gjithmonë shfarojtëse, me qka është i përzinë, është si dojtë kartë, shumë një fmi, i tënë ekstrem fmit, është vajza motërës edhe, në fakt, vajza e vlatë, në fakt, është edhe shumë e dënë. I dënë edhe fmijaj? Shumë. Gjithë kohës, qa bojnë dëtë bashkë, shkojnë të ujë bashkë, gjithë qka bojnë bashkë. Ok, ke vendosë akum, apo ndështë është herët nga gjithë dhe një shoqëruse, Luvit, ose me pru edhe një macit tjetër shbe, apo është herët me vendu? Nuk e komendu, se ka shumë obligime macat, është ta shotë njërësi ambjetona me to, këto dhe e majtë dirim fund, e kam vendosë, edhe njëherë për njëherë veç këta. Macet kështu dhe njëhen për jetë gjatësin e tyre, kështu jetojnë gjatë. Gjatë, po. Kështu që është përstojmë që Luvin kime pas me jetët gjatë, për një kohë shumë gjatë. Po e përmenda dhe qenin që e ke pas. Po, ma herët po e kom pas. Shka ka ndonë me ta? A ka ndonë dhe për... Jo, pa ta që të një jafër mje, edhe kërë kam lypë, ka hupën. Au, kështu... Okej. Ma pjatër që të ka marrë ma, që ka, do me thonë, qenë, do me thonë, një 10 vjetë. E që shë e ke përjetu atë momentin dhe shak kërë ke pasi ka... Edhe gjithë mund konë thonë së ka me marrë ma kafsh. A kua? Isha ashtu e bindme që së ka me marrë, po prapë, Luvin kërë e konë pa, ju më dashuru në ta përshë, me shikim të parë, ka thonë, konë thonë që është i jemi, edhe këmë luftu me ble atë matë. Edhe me s'jelë në shpre. Cilën venë është, cilën rrugë është, ku është, cilën dhe... Dere sa kom barë, ku e kom barë, që mua ka fru ofër, e kom frikë, e kom përqafë, o zëtë shumë e kom dashë, me ditë parë. Po vrejë që i dënë kapë shumë, ndështë dhe për ati momentit që kur të ka hupe dhe qeni, që nuk e mujtë ma me marë kapë shtjetër, ndështë dhe i sotë një të kanë ka ljudë, dhe zë jetë anku me ljuven. Po, Luvi u rahatu që tash. Ne i këshilë nështë apo i fund për ata që mbajnë kafshës edhe për ata që nuk është që shoqërohen shumë e to? Ka njerës që nuk i dojnë kafsht, më përgjësi. Ka njerës që i dojnë shumë. Unë më përgjësi edhe i du, unë jetoj edhe jashtë vendit, dalje edhe jashtë vendit shumë, jashtë vendit ma shumë... E me Luvi me vete, me qenë se ka dhe pasaportë? Po, gjithë ka, do me thonë, tash të mas që dy muj, unë ku do që jam... ku do që shkaj një restoran, një dark, një drek, do më thonë me Luvin jam. Dhimet, me lonë shpe vetëm. A do të që të paragjikon në kësh? Po, këtë në Kosovë paragjikojnë. Vendet jashtë, vendet jashtë Kosovës,
kam perspektiv ma shumë maca qenë, kafsht, i kam vendet, i respektojnë. Jashtë vendit nuk i lojnë as me prek macan, dhe paleje. Po, këtu të nanë dështa nuk lojnë as me ty branda në lokale se diçka me kafsht, se lojnë. Në shumë lokale, jo. Po, ka lokale që lejojnë. Musë, së më kanë dohtë. Nuk të kanë dohtë, nuk më kanë dohtë. Gjithka ku ku më dohtë me shku, ku kom hi, nuk kom pas probleme. Ok, për lutim e ke problem kështu në avionën se diçka? Ha, jo, me vetur kom uftu me luvin, po merë plan jo. Jo. Atë të shohat kështu luvin vetur? Jo. Jo. Është shumë ka qef mja qëllë gjamin, me këshyri që të kam kështu. Është shumë aktiv është. Edhe është janë uftimin. Po. Si të gjithë? Në rëmajnë. Qërëm rësa mirë për rënë që tash? Po tash është shumë luvi me neve, edhe është ambient të pak. Po, duke shumë interesant. Edhe me siguri ka njës... Po mdo këtë halë është kërja, së tukë që është anë e hek me i hera tja. Luvi, qëre ka mirë në të si të veçanë që i ka luvi edhe qive të veçanë ta? Është si leopard, edhe likurën e ka, është në të racat shumë të mira, edhe kam ledzut që është në të racat, ndër macat më të menshme të mbot. Okej, në manë zhume, një bëj racave, okej. Faleminderit shumë, Asebra, po të tonë, primi këmime. Faleminderit shumë që ke sot me Luven, që na sjellë Luven në studio, u kënaqëm bashkë. Faleminderit shumë edhe për ftesën, edhe mua edhe Luvet. Faleminderit shumë, ishte kënaqësi edhe për neve.